Me dije dhe më përpara në komunikimet që kemi pasur me ju, sot ka ndodhur një ngjarje shumë e rëndë në zonën e Malit Bode në Bashkinë Maliq, ku gjatë një operacioni policor humbi jetën në krye të detyrës një punonjës policie, një punonjës policie i dalluar, shembullor dhe mbeti i plagosur po gjithashtu një punonjës policie nga sulmi me armë i një personi në kërkim me rrezikshmëri shoqërore. Jam këtu për të ndarë dhimbjen me familjarët e punonjësit shembullor Enea Mekolli, i cili heroikisht humbi jetën dhe për t'i shprehur familjes së inspektor Edison Ardit që mbeti i plagosur gjatë operacionit mbështetjen time dhe të policisë së shtetit për shërimin e tij më të shpejtë. Mëngjesin e sotëm, Drejtoria Vendore e Policisë Korçë, bazuar në informacionet e siguruara për vendndodhjen e një shtetasi të kërkuar me rrezikshmëri të lartë, kanë shkuar në zonën e Lozhanit për kapjen e këtij personi. Rreth orës 7:30 të mëngjesit, shërbimet e policisë kanë mbërritur në vendin ku qëndronte dhe strehohej ky person, në stanin e tij, ku Ky person, Vilodan Braçellari, 43 vjeç, i dënuar në vitin 2017 me 9 vjet, 11 muaj e 7 ditë burgim nga Gjykata e Korçës për veprën penale prodhimi e shitja e narkotikëve, ndërsa në vitin 2011 i ishte caktuar masa e sigurisë arrest në burg për veprën penale kultivimi i bimëve narkotike. Shërbimet e policisë i kanë bërë thirrje të kërkuarit të dilte dhe të dorëzohej, por ai nuk i është bindur thirrjes së policisë dhe ka hapur zjarr pa në mënyrë të menjëhershme në drejtim të punonjësve të policisë. Si pasojë e këtij zjarri ka humbur jetën punonjësi i policisë Enea Mekolli, 34 vjeç, dhe ka mbetur i plagosur punonjësi tjetër, inspektor Edison Adri, 36 vjeç, të dy punonjës të forcës speciale Shqiponja në drejtorinë Korçë. Për të neutralizuar sulmin e të kërkuarit, shërbimet e policisë i janë kundërpërgjigjur me armë zjarri sulmit dhe si pasojë e shkëmbimit të zjarrit, ka mbetur i plagosur dhe i kërkuari Vilodan Braçellari, i cili më pas është arrestuar. Për kapjen e shtetasit Vilodan Braçellari gjatë viteve të fundit ishin organizuar disa operacione policie nga Drejtoria Vendore e Policisë Korçë me përfshirjen dhe të forcave speciale, por nuk ishte mundur e realizimi i kapjes së tij. Në lidhje me këtë ngjarje shumë të rëndë, kam urdhëruar Drejtorinë e Standardeve Profesionale në Drejtorinë e Përgjithshme për të nisur një hetim mbi zbatimin e procedurave standarde për punën e që është kryer për kapjen e këtij shtetasi në kërkim dhe pse Drejtoria Vendore e Policisë Korçë nuk ka kërkuar ndihmë nga forcat speciale si RENEA ashtu dhe forcat kombëtare të sigurisë. Ndërkohë, grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë dhe në bashkëpunim me Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore po vijon punën për dokumentimin e plotë ligjor të kësaj ngjarje shumë të rëndë ku humbi jetën punonjësi i policisë dhe një tjetër u plagos. I shpreh ngushëllimet më të sinqerta fa familjes kolegut tonë Enea Mekolli dhe i uroj shërim sa më të shpejt kolegut tjetër Edison Adri. Akti heroik i sotëm përbën motivin më të lartë për punonjësin e policisë, për të vijuar të palëkundur misionin tonë, si dhe përbën apelin më të fortë për qytetarët për t'i mbështetur dhe vlerësuar më shumë punonjësit e policisë, sepse janë ata që për sigurinë e qytetarëve janë të gatshëm të sakrifikojnë gjithçka, edhe më të shtrenjtën dhe më sublimen, jetën e tyre. Ndërsa ata që guxojnë të sulmojnë punonjësit e policisë, mesazhi i vetëm është përgjigja e merituar sipas ligjit. I garantoj qytetarët se asnjë ngjarje sado e rëndë me pasoja, qoftë dhe për jetën e pjesëtarëve në radhët tona, nuk do ta përkulë kurrë uniformën e policisë së shtetit. Gjaku i Eneas, gjaku i dëshmorëve të policisë nuk do të harrohet kurrë. Ju faleminderit edhe nëse keni pyetje. Zoti, ju ishit në dijeni që do të bëhej ky operacion dhe a mundet që të kishit çuar ju forcat RENEA sepse është hera e disatë që RENEA futet për të kapur këtë person, duke qenë se është me rrezikshmëri dhe mund të ishte shmangur edhe tragjedia e sotme. Faleminderit për pyetjen. Në momentin që është zhvilluar operacioni nuk kam pas dijeni si drejtor i përgjithshëm. Ky operacion është zhvilluar nga Drejtoria Vendore e Policisë Korçë dhe masat për realizimin e këtij operacioni janë masa operacionale që i përkasin vetëm Drejtorisë Policisë Korçë. Qoftë se do ishte kërkuar jo mendimi, por shqyrtimi i gjithë rastit, shqyrtimi i gjithë informacioneve, patjetër që do ishin marrë ndoshta masa më të forta. Zoti ministër, sa forca kanë qenë të pranishme në këtë operacion dhe përpara se të shkonin në operacion, a ishin marrë masat e duhura nga ana e Drejtorisë Vendore të Policisë së Qarkut të Korçës dhe a ka patur efektivë të specializuar për operacione të këtij niveli? Punonjësit e policisë të gjithë janë të trajnuar, të shkolluar sipas ligjeve dhe funksioneve në që kemi si polici e shtetit, edhe në këtë rast kanë qenë shërbimet më të specializuara të drejtorisë vendore, të cilat janë shërbimet Shqiponja dhe shërbimet e tjera mbështetëse që ka komisariati dhe drejtoria vendore. Pra, në gjykimin e drejtuesve të Drejtorisë Vendore Policisë Korçë, këto kanë qenë strukturat që duhet të kryenin këtë operacion dhe të të dilnin faqebardhë. Konkretisht sa forca? Sa forca kanë qenë? Kanë qenë 40 forca policie në këtë operacion. Të, të gjithë kanë qenë me jelek antiplumb të veshur sipas kushteve që duhet të ketë një operacion i tillë, por arma Kallashnikov që ka përdorur autori e ka çarë tej për tej dhe antiplumbin. Kjo do të thotë mbase që duhet të fillojmë të ndryshojmë edhe antiplumbët drejtor, sepse një familje, dy djem që kishte, tani më i ka në vend. Normalisht këto janë mjetet speciale që ka dhe siguron policia, patjetër që duhet bërë më e mira në këtë drejtim, ku dhe masat tona për të mbajtur në rastin konkret një armë të fortë luftarake siç është Kallashnikovi, duhet që të ketë përgjigje me të njëjtët antiplumb. Drejtoria Vendore e Korçës a kishte informacion për sasi armësh që mbante autori në zonë dhe a kishte studiuar mirë profilin e personit të shumë kërkuar në këtë rast ku edhe RENEA nuk ka mundur dot ta kapë dhe ka shkuar pa marrë dhe një le pak nga ju? Siç e thashë edhe më lart, kjo është një vlerësim që i ka bërë vetë Drejtoria Vendore e Policisë Korçë këtij informacioni, e cila ka vendosur të operonte dhe të vepronte në këtë mënyrë. Drejtor, ka edhe persona të tjerë të shpallur në kërkim me rrezikshmëri shumë të lartë në juglindje. Është mbase alarmi për Policinë e Korçës për të vepruar? Patjetër që të gjithë personat në kërkim edhe si ky rast, pavarësisht se personi strehohej në një zonë të thellë malore dhe në një zonë të thellë ku s'kishte banorë tjerë, ka bërë të mundur që ne të operonim ose drejtoria Korçë të operonte në këtë pjesë të mjedisit kaq të largët dhe kjo do të thotë që dhe të gjithë personat e tjerë që janë në kërkim do marrin të njëjtën përgjigje. Ka një vlerësim paraprak të situatës, a do të ketë masa ndaj drejtuesve të policisë së Korçës? Ka filluar ka filluar hetimi disiplinor, siç e bëra me dije, njëkohësisht edhe hetimet e prokurorisë. Të presim rezultatet e tyre dhe do vendosim. Zoti zoti drejtor, burime bëjnë me dije se përpara se të shkonin forcat edhe të kualifikuara speciale, siç thatë edhe ju, është bërë një instruktazh me të gjitha forcat që do të ishin pjesë e këtij aksioni. E konfirmoni një gjë të tillë? Patjetër që është bërë instruktazhi, se kjo është përditshmëri dhe procedurë e punës sonë. Çfarë do të bëni tani për familjarët e të ndjerit? Familjarët... Si do t'i mbështesni dhe si do t'i motivoni policët e tjerë që të vazhdojnë punën e tyre? Kjo është një humbje shumë e thellë jo vetëm për familjen, po dhe për ne personalisht dhe për gjithë policinë e shtetit. Ne duhet të gjejmë kurajon, forcën, të gjithë bashkë që të ngrihemi mbi detyrën tonë, të gjejmë forca për të përballuar këto situata dhe situata tjera në zbatim të rendit dhe sigurisë publike. Gjithashtu, për familjarët e dëshmorit tashmë në këtë akt heroik, ne po bëjmë gjithë procedurat që ai të përfitojë statusin e dëshmorit, pasi edhe procedura do kohën e vet dhe për të bërë më të mirën dhe t'i gjendemi pranë familjes tij, njerëzve të tij të dashur, por gjithashtu dhe gjithë kolegëve të tjerë. Ju faleminderit. Faleminderit.